Ja çfarë ka në çantën që Putin mori në varrimin e mikut të tij. Presidenti rus Vladimir Putin ka rikthyer edhe një herë frikën e luftës bërthamore, edhe pse prej disa javësh janë ndalur kërcënimet. Mediat ndërkombëtare kanë kapur një detaj të fortë gjatë vizitës së Putin në funeralin e një miku të tij. Gjatë kohës që ai lëviste, një nga personat që shoqëronte u patë mbante në dorë një çantë zezë, e cila aludohet se mund të jetë çanta që mban butonin e raketave bërthamore. Presidenti rus mbërriti në katedralen e Krishtit Shpëtimtar në Moskë për të nderuar ultranacionalistin e zjarrt Vladimir Zirinovski. Putin i veshur me të zeza bëri shenjën e kryqit përpara arkivolit të hapur të Zirinovski, teksa lideri politik dalat i tij ngushtë po dërgohej në banesën e fundit. Sipas tabloidit britanik, prania e dukshme e një oficeri të lartë ushtarak që mbante aparatin e lëshimit të raketave bërthamore, mendohet të jetë një shenjë rinqetëse se Putin nuk ka hequr dorë nga armët e shkatërimit në masë. Imazhet vijnë 7 javë pasi lideri rus vendosi armët e tij bërthamore në gatishmëri.